Fundjava e fundit e muajit prill ishte e ngrohtë dhe plot diell. Ndikimi i masave ajrore të ngrohta rriti mbi vlerat mesatare temperaturat e muajit. Kjo bëri që fundjava e fundit e muajit ta vendos Durrësi në epiqendër të vizitorëve, si të huaj dhe vendas. Ditët verore në mes të pranverës po zgjasin më shumë, duke dhënë kështu një shans më të madh për zhvillimin e turizmit. Pushuesit kanë nisur frekuentimin e plazhit të Durrësit më herët se vitet e kaluara. E tillë ka qenë diela që lan pas. Plazhi i madh është mbushur me pushues. Të gjithë kanë zgjedhur të shijojnë rrezet e diellit, por pse jo dhe detin. Pamjet e marra tregojnë se ka pasur një fluks të shtuar të qytetarëve që shijojnë detin dhe pse jemi ende në pranverë. Kjo duket si një augur i mirë për Durrësin këtë vit, që të ketë një sezon turistik të mbarë.